persona cilë të dëshirojnë ose vinë për të hynë Kosovë, këto duhet të kenë një test të Covidit, i cili është negativ, ose një certifikat të vaksinimit. Ndërsa ditëve të fundit, ne kemi pasë raportime dhe kemi parë që ka kolonat gjata në hyrje këto të pikës kufitare në Morinë, ndërsa për të na njoftuar më shumë se si është gjendja dhe sa ka hyrje, dalje, cili është numri atyne personave që po hynë në këtë pikë kufitare, unë afër vetës e kam rështerin e Zyrë Pulaj, cili është shefi ndrimit dhe do të na njoftoj më shumë se cila është gjendja në këtë pikë kufitare. Një ndrojma për shëndetje dhe faleminderit për kohë. Përshëndetje. Atëra mund dëshme na të regu cila është gjendja me hyrje daljet në këtë pikë kufitare këto? Po, për momentin gjendja është stabile, mund të themi që respektohet me përpikëmëri vendimi i qeverisë Republikës Kosovës, sidomos tani edhe kur po respektohet edhe ora policore, siç po e shihni edhe ju këtu tash çarkullim nuk ka shumë, për shkak se gjithë ato mjetet që janë me pushime atje vinë më herët për mos më nxon ora policore në Kosovë. 2-3 ditët e fundit kemi pas mundësi me pa që ka një numër të madhë dhe me thonë të personave që po hynë për mes kësaj pike kufitare, sa po arrini me menagju? Po, ne jemi duke përnuar me gjitha kapacitetet e mundshme dhe kemi arrit me thonë disi që jemi duke i përbalua. Dhe pse vendimi qeverisë e përcakton që si cili person që futët në Kosovë duhet të këtë testin apo një certifikat të vaksinimit, ne jemi duke përnuar me gjitha kapacitetet e mundshme të kabinave që këtu, me sigur ashtu edhe me staf. Puna është duke vazhduar mirë, po kemi pak vonesa për shkak se secili person që futet në Kosovë, që nuk e posedon një certifikat apo një vaksinë, atëherë duhet për shtetasit e Kosovës respektohet një deklarat e betimit që e është e përkëllu me gatshme, duhet të plotësohet ajo formë dhe pastaj vazhdojnë ndërtim të Kosovës për vetëizolim 7 ditor. Çka po ndodh me ata persona që vinë tranzit përmes kësaj pike kufitare? Por edhe për ata persona plotësohet një formular i betimit ku e nënshkruajnë vetë pala dhe pastaj i jepet një afat kohor për në cilën pikë kufitare do të dalshën territorin e Kosovës, udhëzohen që nuk udhëzohen të ndalohen askund në territorin e Kosovës. Nëse del në zonën pikë dëshiron të del, i jepet një afat kohor mbarësisht për sa mundet me arrit në pikë kufitare, ajo deklarohet një mbetet tek ne, një dorëzohet te pika ku e kalon kufirin. Faleminderit shumë. Faleminderit të pyesh.